Përshëndetje! Dita e Fuqive Sociale është një nismë unike që të bën pjesë e ndryshimit të komunitetit tënd. Me 10 tetor, bizneset, nxënësit, shkollat, institucionet në një ditë angazhimi tregojnë solidaritetin e tyre. Solidariteti nuk është vetëm vlerë, por është thirrje për veprim konkret që nis nga bashkëpunimi. Përmes këtij bashkëpunimi, bizneset kontribuojnë drejtpërdrejt në një fond të dedikuar për identifikimin dhe realizimin e projekteve që fuqizojnë të rinjët me më pak mundësi. Një ditë pune do të thotë shumë për ata që kanë nevojë, kështu që ju ftojmë me 10 tetor përmes angazhimit të juaj nëpër kompani të ndryshme të ofroni mbështetjen e juaj. Kjo është më shumë se një ditë pune, është një investim për të ardhmen. Është një model i suksesit të qëndrueshëm ku bizneset, institucionet dhe të rinjët bashkëpunojnë për një ndryshim të vërtetë. Prandaj, ftojmë të gjitha institucionet publike, shkollat dhe kompanitë private që të mbështesin këtë iniciativë, sepse ky moment nuk është vetëm moment reflektimi, por është veprim për një të ardhme më gjithëpërfshirëse.